Tu shqiptari është problemi, se punu dhe me Gjermani edin, pasha Zotit që më ka falë kënaqë. Shumë ne e ka shtre zullumin, 25 punëtori ka pas, për u met në 3 punëtor. Shqiptari veç thot, hej, u bu 12, qu! Edhe kum bo be mo për atyhet, mi ditë që desuni, se tu shqiptari mos punoj. Pasha Zotit dej pej 50, dej këte jena në 12 natë, kum punue, unë e vetë. Bes, pej 7 në sabat, dej në 12 n'aksham. E që e kom thonë, Allah e post, Allah i marrë tak. Qysh je vlla? Mirë, ha, shnosh. Në qa mirë është kallzoj dostit? Wallahi me thonë drejtën, një herë me kurgjë. Pse? Pse është problemi, unë jetoj në Gjermani. A, gurbetqara. Gurbetqar. Oh, nija muzikën. Edhe është problemi që i marrë pak këtë në pushim, këtu veni mirë, i qetë. Që sa ku je në gurbet, vlla? Që 2 vjetë, punoj janë kocka, të me thonë. Tu që ke punu? Këtu kom punu ndërtimtari. Njëjtë, si atje, si këtu, vlla. Njëjtë është. Njëjtë. Njëjtë është. Do me thonë si këtu, si atje është. Njëjtë. Do me thonë që kjo punë që punohet, këtu punohet edhe atje. E kur menon mu kthy në Kosovë, vlla? Une, ma shumë jetoj këtu në Kosovë se në gurbet. Pse? Atje a këtu doje menën? Ngam, këtu veni shumë i mirë. Atje një mazë si që është me saba, qontën në kra, me qka qëllën do buk edhe më bash shtellje. Këtu pej 11 dhe në 12 me të kna shpirti, me hongër, me pi, do me thonë një orë pauzë. Atje vetë qyshe vedin, edhe vetë ta kqyr minutin. Tu shqiptari është problemi, se punu dhe me Gjermani edin, pasha Zotit që më ka falë kënaqesh, leq kohësh, veç sa më një puna, po din, me ma qatë rrugë, se sikur shqiptari me ta pru shpirtin në fyt, nuk ka kone në botë. Gurbet atje, a? Fjala është për gurbet. Edhe këtu ish, do me thonë, e njëjta procedurë, po shumë ma lehtë, se atje. Tregom, e çka të bujnë vlla atje, kallzoj? Pse atje mas pari, do me thonë, për 11 dhe e dhe në ora 12 që e kije pauzën, veç ta kqyr minutin, e kqyr, kur po bëhet 12 edhe qu. Shqiptarët. Shqiptarët, të Gjermani, me ka cinë dorë, të në ditë në lëme që ki më një që është në kom, 2-3 metra, dhe më thonë, s'di që ki me qelë kabla për që i shtijem poshtë, edhe të në ditë në lëme veç zhiv, zhiv. Shqiptari veç thët, hej, u bu 12, qu! Edhe kum bo be mo për atyhet, mi ditë që desuni, se tu shqiptari mos punoj. Ma para shkej tu Gjermani, se që shkën tu jytë. Tregom tash, kjo i bën që ma lehtë është me punu atje me Gjerman se me shqiptarë. Po, shumë ma lehtë. Shumë ma lehtë e ki me punu me Gjerman se me shqiptar. A të ka ndodhur shana veç me një shef që e ki pas, apo me krejt? Jo, veç me një shef. Me një shef. Me një shef. A do të thonë ju ka bo zullum që ka? Po, shumë ne ka shtre zullumin. 25 punëtori ka pas, për 25 punëtori u met në 3 punëtor. Në 3 beson Zot. Qaq do të thonë të mos i nejt, ha? Të me thonë, unë e pa ta thonë, thash, a e në arë me dek, thash, në kohë për me dek, po shkojmë në vend tonë, s'po, nuk po des këtu të Gjermani, jo që është e kije. Në kohë që është, thash, ti je ti, unë jam unë. Atje shefat shqiptarë. Po. Ata e për rrugën me rregull, do? Po, që ato ka rregull po, e ki do me thonë, 5 dit para se marrë muj, veç pak se kam Pa shumë qelja. më Tum tak, tum tak. Pak Presim pa telefonatën. Telebingo. Po, tani, edhe që kërë të të kalzu dhe me thonë, çdo punëtorit 5 dit para rrugë, jo ka qit paret, që ato ka pas të mirë. Tu ka koqi diçka puna, veç ja ke buj telefon, dhe në 5.000 euro pa pikë problemit i ka unë. Po që ato ka pas të keqe, dhe me thonë, edin, veç e ka këqyrë orën që ta u bo 12, po, apo që një djetë. Po ka dalë besë, da kik, punohet, kena e nëzonë, veç sabër. Njëjtin, dhe me thonë, role e lushën edhe gjermant. Ata tri paleta në ditet, me në me men, të në ditë në lëm, na emri Allahit, po veç mi këqyrë që shtu edin, u të merojshe. Qa që shumë punë? Besën Zot, ti qa në fundin kjo që të po tes, qarës ke pas pe ashtrue. Nash gut, të thike, nash mësu gut, pasha Zotit, dej pej 50, dej këte jena në 12 natë, kum punue, unë e vetë. Bes, pej 7 në sabat, dej në 12 n'aksham. 1400 euro këm marrë rrugë, në zezën dhe më unë i këm zonë 540 euro. Njëjtin rrër me vllat tina, e kum lujt, njëjtën punë. A i kap ke 2900 euro, unë 540 euro. Kur e kapa e fentallën, e din, thash qëre, ti je ti, unë, jo, ti je ti, thash unë jem unë. Dhe le punën. Krejt, thash e kom di qysh u sill, për budallaki, thash harru. Thash për 2 vjet që i marrë që të thash kam plet, thash e kom lexu, thash Gjerman. E sa e kom thonë, Allah e post, Allah e marrë, tha, tari mos punoj. Ma para shkej të Gjermani, se që shkën të jytë. Tregom tash, kjo i bën që ma lehtë është me punu atje me Gjerman se me shqiptarë. Po, shumë ma lehtë. Shumë ma lehtë e ki me punu me gjerman se me shqiptar. A të ka ndodhur çfarë veç me një shef që e ki pas apo me krejt? Jo, veç me një shef. Me një shef. Me një shef. A do të thonë ju ka bo zullum që ka? Po, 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 shumë na e ka shtre zullumin. 25 punëtori ka pas, prej 25 punëtori u met në 3 punëtor. Në 3 beson Zot. Qaq do me thonë të mos i nejt, a? Do me thonë, unë, unë e pata unë, thash, a e në me dek, thash, në kohë për me dek, po shkojmë në vend tonë, s'po, nuk po des këtu të Gjermani, jo që është e kije. Në kohë që është, thash, ti je ti, unë jam unë. Nale so, nale se po bëj ka nervoz muzika. E që është, kështu që u përshëndes, Do me thonë, mira. do me thonë, atje shefat shqiptarë. Po. Ata e rrogën me rregull, do? Po, që ato Me ka rregull po, e ki do me thonë 5 dit para se marrë muj, veç pak se kam Pak shumë qelja. më të. Që ato ardhë jam. Sabër bën vethu. Po. Që shtashën, Filën po di qa me të thonë, po shumë afër jam. Te pusta. Ha. Ha. Tum tak, tum tak. Pak Presim pa telefonatën. vita, Telebingo. Po, tani ta bëj të. Pa merak. Okej, hajde. Edhe që kërë të të kalzu dhe me thonë, e, çdo punëtorit 5 dit para rroge, jo ka qitë paret, që ato ka pas të mirë. Tu ka koqi diçka puna, veç a ke buj telefon, dhe në 5.000 euro pa pikë problemit i ka unë. Po që ato ka pas të keqe dhe me thonë, edin, veç e ka këqyrë orën që ta u bo 12, po apo që një djetë. Po ka dalë besë, da kik, punohet, kena e në zonë, veç sabër. Njëjtin, dhe me thonë, rol e, e lush në edhe Gjermant. Ata tri paleta në ditet, më në me men, të në ditë në lëmë, na emri Allahit, po veç mi këqyrë që shtu e din, u të merojshe. Qa që shumë punë. Beson Zot, ti qa në fundin kjo që të po test, qarës ke pas pe shtrue. Nash gut, të thike, nash më së gut, pasha Zotit, dek pej 50, dek të jena në 12 natë, kum punue, unë e vetë. Në mëngjes, a? Bes, pej 7 në sabat, dej në 12 në aksham. 1400 euro këm marrë rrogë, e, në zezën dhe më unë këm zonë 540 euro. Njëjtin rol me, me vllat tina, e kum luajt, njëjtën punë. Ai ka ke 2900 euro, unë 540 euro. Kur e kapa e fentallën, e din thash qëre, ti je ti unë, jo, ti je ti thash unë jam Dhe unë. ja le punën. Krejt thash e kom di qysh u sill, për budallaki thash harru. Thash për dy vjet që i marrë që thash kam plet thash e kom lexu thash gjer, Gjerman. E sa e kom thonë Allahu post, Allahu marr hak. Këti natë jam. Tash punon te Gjermania. Tash punoj të Gjermani, po ma shumë dhe më thonë këtu kam oferta ku duhesh me hi, se gruan e kam me në shtetësi kroate, fëmijën po, e fentallën e kam për 5 vjet. Sot me gjeti një e thëm, veç a mund me dalë. Kape! Se e kapi me herë tjetër në Prishtinë në ambasadë të Kroacisë. Veç e kapi gruan, thëm, hajde shkojmë. Unë ka hup. Qarë s'ka po mallë. S'ka bre sikur me vend tonin bre dukat është. Për Zoti Allah. Respekt, Hajde për me të mirë, të mira, mos e lodh. respekt, a? Respekt, ciao ciao.